Përshëndetje të nderuar teleshikues, ky është edicioni i lajmeve në televizionin 4+. U zhvillua ditën e djeshme mbledhja e muajit Këshill Bashkiak të qytetit të Lushnjës. Këshilltarët diskutuan rreth rendit të ditës dhe miratuan një seri projekte të paraqitura nga komisionet përkatëse. Ditën e djeshme u zhvillua mbledhja e muajit të Këshillit Bashkiak të Lushnjës. Këshilltarët kishin marrë me kohë dosjen përkatëse me problematikat që do të diskutoheshin dhe kanë ardhur të përgatitur për mbledhjen e radhës. Pasi konstatoi se shumica këshilltarëve ishin prezent, kryetari i Këshillit Bashkiak Ferdinand Gjermeni e deklaroi të hapur mbledhjen duke bërë edhe paraqitjen e rendit të ditës. Drejtorit përkatëse dhe komisionet e Këshillit kishin bërë gati projekt vendimet që do të shtroheshin për diskutim në mbledhje. Disa nga problematikat e rendit të ditës ishin: projekt vendimi miratimin e fondit për familjet në nevojë që do të trajtohen me ndihmë ekonomike nga buxheti i bashkisë për muajin prill, për një shtesë në vendimin numër 10 mbi subvencionimin e familjeve me të ardhurat të pamjaftueshme, për rishpërndarjen në buxhetin të vitit në vazhdim, për listën e pronave të paluajtshme, për futjen në regjistrim buxhetit të aktiviteteve kulturore, për miratimin e shpronësimeve të pasurive që preken nga projekti i qendrës shëndetësore të lagjes Gafurmuço. Raporti 4 mujor mbi monitorimin e buxhetit për muajin prill dhe prezantimi i raportit të performancës 2021 për qytetarin të bashkisë Lushnje, këshilltarët i diskutuan një për një pikat e rendit të ditës dhe me shumicë votash miratuan kthimin e tyre në vendime. Në bashkëpunim me këto shoqata fetare, ne kemi mundësuar të gjejmë një donator për ndërtimin e një qendre të re shëndetësore. Por objekti ku është sot qendra shëndetësore është vetëm një sipërfaqe shumë e vogël dhe nga të gjitha anët ka objekte të legalizuar dhe të hipotekuar, ku ashtu edhe në katin sipër dhe ishte e pamundur që atë qendër shëndetësore ne ta rindërtojmë sepse qytetarët përsëri nuk e marrin dot shërbimin e duhur. Prandaj bashkë me drejtorinë e planifikimit të territorit, mbasi pam të gjithë territorin ku ishte më përshtatshëm për të gjithë banorët që do të marrin shërbim të lagjes Gafurmuço, menduam një shesh i cili sot aktualisht ka dy objekte të cilët janë të amortizuar, por që në fakt janë objekte private. Menduam që këto objekte ne të shpronësojmë dhe në ato territor të ngrem qendrën shëndetësore, e cila do të jetë parrethuar dhe përreth saj do të krijohet një park i gjelbër që qytetarët jo vetëm të marrin shërbimin shëndetësor gjatë orëve të funksionimit të qendrës shëndetësore, por mund ta përdorin dhe për orët pasdite për ta pasur në një ambient shlodhës për veten e tyre, pra të gjithë qytetarët. 3-16 vjeçar kanë grabitur një makinë fjerë dhe janë larguar me shpejtësi. Policia i ka ndjekur grabitësit dhe i ka kapur në lagjën Karbonar të Lushnjës, pasi ata janë përplasur me automjetin e policisë e më pas me trafikndarësen. Ditën e djeshme në komisariatin e policisë Fier ka bërë kallëzim shtetasi AT, se i kishin mbledhur automjetin T-Benz që i kishte parkuar përpara banesës së tij. Pas marrjes së kallëzimit, shërbimet e policisë identifikuan autorët dhe i shpallën në kërkim, bashkë me automjetin. Gjatë ndjekjes nga policia e Fierit në bashkëpunim me komisariatin e policisë Lushnje, autorët kanë bërë manovra të rrezikshme me automjetin dhe kanë përplasur automjetin e punonjësve të policisë, duke rrezikuar jetën e tyre. Në lagjen Karbonar, automjeti i tyre ka dalë nga rruga duke u përplasur me trafikndarësen dhe përpasoj janë dëmtuar lehtë tre shtetasi 16 vjeçar që ndodheshin në mjet. Në përfundim të veprimeve procedurale, specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Fier proceduan penalisht në gjendje të lirë dy nga shtetasit 16 vjeçar, të cilët vollën automjetin e shtetasit AT. Materialet i kaluan prokurorisë për veprimet të mëtejshme për veprat penale, vjedhja e kryer në bashkëpunim dhe drejtimi i automjetit në mënyrë të parregullt. Deri tani takimet e grupeve parlamentare nuk kanë nxjerr asnjë emër për presidentin e ri të Republikës. Kreu i grupit të socialistëve Taulant Balla ka deklaruar se do të qëndrojnë parveshje deri të dielën në orën 16 dhe pastaj do të gjejë një rrugëzitje kushtetuese për presidentin. Asnjë emër nuk ka dalë për presidentin e ri të Republikës nga takimet e krerëve të grupeve parlamentare. Kryetari i Demokratëve Enke Lej Dalibeja i tha se i qëndron propozimit që opozitat ofroi 4 emra dhe socialistët të zgjedhin prej tyre. Por nga ana tjetër shumica përsëriti se kjo formulë është imponim dhe jo negocim. Ndërsa nga pjesa që tani drejton Partinë Demokratike po akuzohet se po i shërben lojës së kryeministrit në procesin e zgjedhjes së presidentit. Alibeja i mblodhi sot sërish një pjesë të deputetëve për të diskutuar
për këtë çështje. Ata drejtuan gishtin e përgjegjësisë ndaj socialistëve se u tërhoqën nga marrëveshja e dakordsuar javën e shkuar. Propozimi i hedhur për demokratëve është ai sipas së cilit opozita ofron 4 kandidatura, nga të cilat 2 përzgjidhen nga shumica dhe më pas së bashku palët bien dakord për njërin prej tyre. Në përfundim të mbledhjes së sotme zoti Ali Bea i tha se i mbeten të njëjtit propozim mbi të cilin janë dakord të ulen e të vijojnë punën në çdo moment. Socialistët po ashtu mbetën në të njëjtat pozicione duke këmungullur në një tjetër interpretim dakordësisë me PD. Të vazhdosh të fshish pas një copë letre që ti mendon se o pranohet o rrëzohet, është rrëzuar ai propozim në tërësi. Ne do të qëndrojmë kësaj marrëveshje. Ne nuk do të propozojmë emër deri të dielën në orën 16, deklaroi kreu i grupit parlamentar socialist Taulant Balla. Ai shtoi se do të vijojë kontaktet me 2 grupet e tjera parlamentare të opozitës, ndonëse siç edhe e pranoi ato, nuk arrin dot të kenë firmat e nevojshme të deputetëve për të propozuar një kandidat. Megjithëse edhe ky raund po mbyllet pa votim në mungesë të kandidaturave, duke i hapur kështu rrugën socialistëve që ta zgjedhin të vetëm presidentin e ri të vendit. Skema e pensioneve është kthyer në debat në parlamentin e Kosovës. Protestuesit i kanë bërë thirrje qeverisë që ta miratojë lejimin e tërheqjes së 30% të kursimeve nga skema e pensioneve. Një grup qytetarësh në mesin e të cilëve edhe deputet të opozitës protestuan të enjte në Prishtinë me kërkesën për lejimin e tërheqjes së 30% të kursimeve nga skema e pensioneve. Protestuesit i bën thirrje qeverisë dhe deputetëve të shumicës në parlament që ta miratojnë një mundësi të tillë. Kërkesa për lejimin e tërheqjes së 30% të kursimeve nga skemat e pensioneve janë shndërruar në debate të ashpërta ndërmjet opozitës që kërkon të lejohet tërheqja si mbështetje financiare për shkak të rritjes së çmimeve dhe qeverisë që kundërshton një mundësi të tillë. Partia Demokratike në opozitë tashmë ka dorëzuar projekt ligji për plotësimin dhe ndryshimin e këtij ligji, nëpërmjet të cilit kërkon që tërheqja e kursimeve të pensioneve të bëhet me kategori të ndryshme varësisht nga shuma e kursimeve. Ministri i Financave Hekuran Murati tha se në këtë kohë kriza qeveria po mbështet qytetarët që janë në gjendje më të rëndë sociale. Fondi i kursimeve të pensioneve të Kosovës apo i njohur shkurt si Trusi është institucion publik i pavarur i themeluar nga Parlamenti i Kosovës në vitin 2001. Ky institucion menaxhon kontributet e detyrueshme dhe vullnetare të pensioneve të punësuarve në Kosovë. Me ligj çdo qytetar mund të tërheqë paratë pas pensionimit në moshën 65 vjeçare. Në vitin 2020 Parlamenti i Kosovës kishte votuar për lejimin e tërheqjes deri në 10% të parave të kursyera nga qytetarët për shkak të përkeqësimit të situatës ekonomike nga pasojat e pandemisë. Rusia po i kërkon perëndimit të heqë sanksione sepse sipas tyre po i bllokon dalje në tregun botëror të dritave. Perëndimi e thosh një pretendim të tillë duke argumentuar se dritat nuk janë pjesë e sanksioneve ekonomike. Rusia po i kërkon perëndimit të heqë sanksione duke pretenduar se masa ndëshkuese po i pengon miliona tonë dri dhe produktet të tjera bujqësore të dalin nga portet ukrainase. Kjo po e shton krizën globale të ushqimit pasi Ukraina është ndër eksportuesit më të mëdhenj të grurit, misit dhe vaj të luledjedhit, produktet të cilat lufta nuk po i lejon të nisen për eksport. Zëdhënësi i Kremlinit e akuzoi perëndimin për veprime të palishme që sollën bllokadën. Zyrtarët perëndimori kanë hedhur poshtë pretendimet e Rusisë. Sekretari amerikan i Shtetit Anthony Blinken vuri në dukje këtë javë se ushqimet, plerat kimike dhe farat janë të përjashtuara nga sanksionet amerikane. Portet e Ukrainës vazhdojnë të jenë të bllokuara nga flota ruse në detin e Zi, duke ndërprerë kështu eksportin e madhrave thelbësore përfshirë drithin dhe vajrat. Të paktën 70 vapor, 95% e të cilëve janë nga vendet e tjera, qëndrojnë të bllokuar në portet ukrainase në detin e Zi dhe në detin Azov. Pasoja ndihet nga tregtarët në vend, ndërsa Ukraina po humbet miliona dollar për shkak të problemeve me eksportet. Mosdërgimi në rrugë detar i produkteve thelbësore në veçanti i drithave ka vendosur në rrezik sigurinë ushqimore të botës. Ndërsa kompanitë po pësojnë humbje, ndikimi është i drejtpërdrejtë tek zinxhiri i furnizimit global. Duke qenë se anijeve nuk u lejohet të lëvizin, njerëzit janë detyruar të kërkojnë për të gjetur një punë tjetër. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ lajmesh. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë, miropafshim.